У рекземна студијата на Руаши Клас и ќе паралем Рова, ке ми Альберт Краснич, нга каде и цели да дискутуваме по живелимите фунит на Кувент. Мир се ерда, Альберт. Мир се ерда, тоа фајм дејат пефтесен. Јен мир се ордаш до ерда, до дејат, ни се јане се јукан читур пун живелимите фунит Кувент, а по јукалне бак скептик се сите рагони. Po, ma shumë se që na kanë qitë punë, nuk po na lejojnë me kry punën tonë, ashtu si që kemi planifiku dhe ashtu si që KDI është përkushtuar në monitorimin e punës së kuvendit, punës së komisioneve, si dhe performancës individuale të secili deputet. Për më tepër, ne kemi planifikuar që qysh në fillim të kësaj sezone vjeshtore të punës së kuvendit, të legislaturës së pestë, të kemi dhe të lansojmë një platformë e cila do të mund të ndihmon të qytetarëve të komunikojnë me deputetet, platformë ku ne do të lehtësojmë këtë dialog mes të zgjedhësve dhe të zgjedhurve të tyre, të mund të adresojnë shqetësimet, të mund të përfshihen në vendimarrje, të japin kontributet e tyre dhe ato inputet në hartimin e ligjeve sa më cilësore. Por tani tashë gati një muaj veç është bllokuar puna e kuvendit, dhe as qytetarët nuk mund të përfshihen në vendimarrje, as ligjet nuk po mund të hyjnë në fuqi, dhe as nuk ka një zhvillim të pothuajse stagnim të tërësishëm të punës së kuvendit, që rrjedhimisht ndikon edhe në ngadalësim dhe në defunksionalizim punës të gjitha institucioneve në Kosovë. Sa i përket ligjit të fundit dhe mirasimit të tij, ishte duke u fshihur nga opozita dhe me një sallë rezervë që kishin para pa opozita. Sa është i drejtë, do thotë, të miratohet një ligj i tillë dhe sa është funksional sa i përket kësaj nëse opozita nuk ka marrë pjesë? Po. Rregullorja punës së kuvendit lejon që kuvendi të mund të mbajë seanca dhe jashtë të sallës së rregullt aty ku jemi mësuar zakonisht të shohim kuvendin të mbajë seancat. Sala në cilën seanca fundit të spremtës dhe e mëngjesit të së shtunës është mbajtur, është një salë cila tani është inauguruar. Në fakt, inaugurimi u bë me këtë seancë që mbajtë dhe nuk është para parë për si salë alternative të shërbej për kuvendin, për shkak se kuvendi, ndërtesa kuvendit veç është sala dhe nuk ka nevojë për salë alternative, por është një salë e cila më shumë ka në fokus të ketë në shërbim të ngjarjeve, tryezave dhe dëgjime publike të cilat mbahen nga komisionet parlamentare. Është e drejtë që kuvendi të mbahet jashtë, por jo duke janë anashkaluar deputetët e opozitës, për shkak se nuk ka pasur, të paktë nuk është kumtuar një vendim i kryesisë së kuvendit apo kryetarit që t'i suspendoj deputetet nga radhët e opozitës për veprimet e tyre në seancë. Është e vërtet, disa prej tyre kanë shkaktu paregullësi të cilat do duhet të përjashtoheshin nga e seancë. Ligjërisht, a kanë të drejtë të përjashtohen? Ligjërisht, se deri tani një veprim i tillë nuk është marrë, nëse nuk gabe vetëm në seancën e fundit, Glauku dhe zi i cili tjetër. Po, ishte deputetë Pantinë të cilët u larguan. Kuvendi ka drejtë të përjashtojë nga ajo seancë plenare, atë të gjitha ata deputetët të cilët pengojnë mbarvatin e punimeve të kuvendit, por jo për më shumë se seanca, nuk mund për një periudhë kohore. Për një periudhë, dhe aty deshta të ndërlidhen, për shkak të suspendohet jo, për një periudhë të caktuar. Nuk parashem masat e tilla rregullore e punës së kuvendit, mund të largohen nga vetëm ajo seancë plenare, por për këtë seancë ka pasur një dënim kolektiv të opozitës, që nuk do duhet të inkurajoheshin këto forma të dënimeve, por as individual të deputetëve. Ta zëmë ata 5-6 deputetë të cilët kanë shkaktuar paregullësi, kryesia të merë vendim që të suspendohen nga e seancë, por tjerët është dashur të ftohen të marrin pjesë në seancë. Kështu që ne konsiderojmë që seanca ka qenë e parregullt, nuk janë përfillur procedurat parlamentare, për më tepër mënyra se si janë miratuar ato projekt ligje, nuk është diçka që duhet të inkurajuar, të pa një debat të mirëfillt, amandamentet të cilat do të mund të kishin deputetët nuk janë nur në diskutim. Kështu që ka bazë të mjaftueshme që deputetët, ndoshta ata nga opozita, me 8 nënshkrimit të deputetëve, prandaj 8 ditëve, në fakt, ta kontestojnë vendimet të cilat janë marrë në këtë seancë, dhe këto dy projekt ligje të cilat u miratuan të kthehen edhe njëherë në rishikim, për shkak se nuk mund të lejojmë dhe të vendosim precedente tillë të miratimit të ligjeve duke shpërfillur rregullat dhe normat demokratike. Ligjërisht, çfarë periudhë kohore kanë të drejtë opozitat
reagojnë në mënyrë të tillë siç janë tani. Dhe në fakt opozita është duke reaguar drejt, duke thirrur seanca pa një marrëveshje apo pa një kompromis me opozitën. Po, vendimet nga deputatët mundën që brenda 8 ditëve të kontestohen në gjykatën kushtetuese. Kurse sa i përket thirrjes së seanca, një grup i organizata aktive në shoqërinë civile kemi organizuar edhe një marsh protestues ku kemi shprehur pakënaqësinë tonë me gjitha ngjarjet të cilat kanë ndodhur në kuvend. Kemi dënuar dhunën e cila është përdorur si brenda kuvendit, ashtu edhe jashtë institucionit të kuvendit. Dhe kemi kërkuar që mos thirrën seanca plenare për shkak se është e pakuptim, pa pasur një marrëveshje të dyanshme, një marrëveshje i cila do të garantonte funksionimin e kuvendit dhe nuk do të ishte qëndrueshme për më tepër, për shkak se një tentim i tillë në mënyrë të njëanshme për ta zhbllokuar punën e kuvendit, përveç se do të përkëcoj më shumë situatën, nuk është një garanci që edhe seanca ardhshme do të mund të funksionojë. Bllokimi i punës së kuvendit nga ana e opozitës gjithashtu nuk është se parandalon krimin e asociacionit, për shkak se këtë nuk e bën kuvendi, por tashmë është në dorën e qeverisë që përmes një dekreti, pavarësisht që kjo një procedurë që nuk është përfilluar, nuk është aplikuar më herët, mund ata qeveria ta dërgojë në gjykatë kushtetuese dhe më pastaj të krijohet ky asociacion bashkësi e komunave me shumicë serbe. Kështu që as bllokimi i punës së kuvendit nga ana e partive opozitare nuk e pengon krimin e asociacionit, njëjtësiç insistimi i vazhdueshëm i partive në pushtet për ta mbajtur seancën plenare nuk e zhbllokon punën e kuvendit. Cila është zgjidhja më e mirë, të quhet në kushtetuese kërkesa e opozitës për tërheqjen apo jo të nënshkrimeve, apo të ulën dhe të arrijë një kompromis mes veti? Ne shumë se kompromisi duket nuk do të ketë sa i përket uljes në tryezë. Ne kemi përkrahur edhe iniciativën e vonshme të presidentes Jajaga që t'i ftojë liderët e partive politike të përfaqësuara në kuvendin e Kosovës që së bashku të tentojnë të gjejnë zgjidhje. Ne nuk besojmë që dialogu është diçka që seli nuk mundet me ardhë deri te zgjidhja. Besojmë që me dialog mund të mbrihet deri tek zgjidhja e problemit. Nëse është e vërtet ato pretendime të cilat i kanë paraqitur. Nëse nuk ka pretendime tjera të fshehura që qëndrojnë prapa kësaj kërkese. Një prej alternativa mundet me qenë që parti të krijojë një komision në brenda kuvendit të Kosovës, të cili do të përbëjnë nga parti të ato që janë në pushtet dhe ato në opozit, dhe kësisoj të shrishikojnë se cilën pikë të marveshës për asociacionin, njëj të krijojë edhe komision tjetër paraleli cili do të mere me demarkacionin e kufirit me malin e zi. Dhe në këtë njën me anë të argumentev t'i paracesin dhe t'i kontestojnë ato pikat të cilat dhe faktev të cilat janë paracitur, një që mësë dëmtohemi adnetët tjeret ose ata cilë përmendojnë që kanë të drejtë. Dhe kështu mësë blokohet puna e kuvendit. Bashkarisht mund t'i dërgojnë në gjykatën kushtetuese, të thëtë fjallin e saj dhe kushtetuesja, përshkak se ne mund të paragjukojmë, për nuk e dim nëse gjykata kushtetuese mund të thëtë që këto pika janë jo kushtetuese dhe i bie që gjithë kjo blokade, kjo zhurmë po bëhet për diçka që nuk ka qenë. Dhe ose edhe Komisioni i Venecias është një alternativë ku do të mund të dërgoj kjo marrëveshje dhe ato pikat të cilat do të konsiderohen si jo kushtetuese nuk ka nevojë të rinegocion me Serbinë. Për shkak se edhe në marrëveshje për bashkësinë e komuna me shumicë serbe thuhet që është në plotni me marrëveshjen dhe me kushtetutën e Kosovës, dhe ato pikat cilat janë jo kushtetuese nuk ka nevojë që të rinegocion, vetëm shpallet si të pavlefshme dhe me aqë përfundon. Është kjo zgjidhje, kjo alternativë është më mirë se sa të shkohet me një tërheqje ashtu klasike të nënshkrimit dhe ne pastaj t'i bartim pasojat që mund t'na dalin nga prisha një marrëveshje ndërkombëtare. Opozita kërkon ose tërheqje në nënshkrimeve ose zgjidhje të reja? Për tërheqjen e nënshkrimeve, këto janë mënyrat të cilat... Po, ne nuk përbesojmë që mënyrë kategorike të vendosen kësi kushte për të zgjidhur vërtet problemin. Ajo që po e them edhe më herët, nëse dojmë vërtet ta parandalojmë këtë asociacion, cilin edhe ne kemi konsideruar si të dëmshëm, por jo në përmasat në cilat po e thëtë opozita, atëherë të ulen dhe të fokusohen vetëm në këto pika që të kthehen ato cilat janë jo kushtetuese.
Saj për këtë zgjedhje, mendoj që për këtë pikë duhet me pas një pajtueshmëri të dyanshme. Normalisht, për kësi çështje të mëdha dhe të rëndësishme për vendin, kërkohet një përfshirje shumë më e madhe, edhe partive opozitare nuk mund të thirren në numrat që tash të kanë krejt legitimitetin të bëjnë çfarë të duajnë me këtë vend, por duhet që gjitha palët të përfshihen në procese kaq të rëndësishme. Nëse partitë në pushtet, për shkak se kanë 2/3 në kuvend dhe pa miratimin e tyre nuk mund të shpërndahet të kuvendi, pajtohen që ti drejtohen kutisë votimit për të parë për krajin e shqiptarëve, për këto marrëveshje, atëherë edhe zgjedhjet nuk janë diçka që duhet të përjashtojmë. Kemë rastin e Greqisë, kur nuk është referendumi i cili u dha nga qytetarët, nuk u ndjek nga qeveria, atëherë si një obligim moral, shkoj vendi në zgjedhje. Kështu që nuk ka pse të na frikojnë zgjedhjet për një legjitimim të punës së institucioneve, por jo që këtë na shërbej pastaj si një precedent që kushdo e cila palë nuk kënaqet me rezultatet të zgjedhjeve, ta bllokoj kuvendin në këto forma dhe kësisoj ne të vazhdojmë në cikle, të jemi në cikle të vazhdueshme të bllokimit. Duhet me pas pajtueshmëri të partive në pushtet, ato me ndi një obligim moral që ne duhet me marrë dhe njëherë konfirmime shëtarë për këto marrëveshje. Po, të ndalemi edhe njëherë të këpërdorimi i gazlocelësit, hudhja me shishe dhe mënyrat e tjera të deputetve. Ashtë e ligjshme kjo? Një prej arsyve pëse ne kemë kërku që seancat mos në bëhen pa pasur një pajtueshmëri të dyanshme, është pikrisht për t'i evituar këto eskalime cilat mund të në ndodhin. Edhe në seancën e spremtës kishte gjendja ishte jashtë kontrollit, kryetari nuk mund të kontrolloj mbarvajtjen e punimit në kuvend, edhe ai dul në fyrje të deputetve, deputetet jenë nga opozita gjojtën me shishën drejtim të antarëve tjerë të kabinetit qeveritar, ma dje u përfshin edhe truprojet e ministra ose kryetarit të kuvendit ditë kujtë kanë qenë, dhe kësisoj gjendja ishte komplet jashtë kontrollit. Kështu që nuk ja vlen që të ketë një kësi insistimi për të thirrur seancat dhe për të shkaktuar veprimet cilat janë të dënueshme. Edhe përdorimi gazit lëcjellës, edhe gjuajtja me shishe, edhe sulmimi i deputetëve janë veprimet të cilat janë të ndaluara. Edhe gjua natyrisht një gjujo parlamentare që në rrethana normale do duhet deputetit i kërkoj ose të atërheqë fjallën ose të largohet nga seancë. A e falë kjo falja publike, kërkim falja publike kërë parlamentare në që e bërim? Po, pak në është diçka më e mirë në krasim me deputet tjerë të cilët kanë njëjtë kanë ofenduar, dhe kanë fyrë, por dhe janë krenuar me ato fyre që i kanë bërë. U përmenë tani edhe në publik fyra që deputeti vetëvendosis ja ka bërë në nëse Ilir Dedes deputetit dhe kjo nuk është se i amnistan ata, po, duhet me u distancu edhe vetë partia nga fyret të cilat të bën nga antarë të saj. Të ndojlem edhe për pak, me që kemi kaluar si duke dhe kohën, por është tim të zemë duhet diskutuar. Qasja e kryeministrit për mes Facebookut me elektoratin, se shenë ju këtë e largon, e ofron, apo e bënd të paprekshëm kryeministrin? Edhe në vendet tjera, kryeministra, president, i adresohen publikut edhe për mes mjetëve sociale, që ka një target, një shtres të caktuar të shëshris, po jo që ajtë jetë mjeti i vetëm i komunikimit. Zëdhën si për media, njëkosisht është edhe minister i punës dhe miqenë sociale, në digaster që ka nevoj për një minister që do t'i dedikoj në plotni vetëm punës në sektorin e ti, dhe jo që të mirët edhe me zëdhënsin e qeveris, mos emrimi një zëdhënsi do t'ja vletën të shumë punën edhe media po dhe vetë qeveris, do t'kishtë një komunikim shumë atë mirë dhe qëtëtarët ka nevoj që ato qëfar për i thëtë kryeministrit të shohin të del nga goja ti, të jetë t'ju flasë në sy drejt për drejt dhe jo që të gjithë kanë qasje, do të në rjetët sociale, moshat, shtyra, të tjera. Natyrisht, të i përjashton të gjithë ata qëtëtarët cilët nuk i përdojnë. Pra ndaj, është e targetuar dhe vetëm të një shtres bëhet kjoj komunikim, kështu që është një praktikë që nuk duhet të inkurajuar dhe nuk duhet të shërbej si mjeti vetëm i komunikim. Është komunikim i pasin qertë me qëtëtarët, ma dje nuk e dim nëse vetë po i shkruan kryeministri apo k
komikemi i kujna, është. Krye parlamentari, a mendon që është duke bërë punën vetë si duhet, apo i ka dalur pak nga kontrolli, sidomos me këto seancat e fundit të cilat edhe po eskalojnë? Po, tani situata është pak e vështirë për tu, mos them shumë e vështirë për tu menaxhuar dhe kryetari nuk e ka nën kontroll mbarvajtjen e punimit të kuvendit. Ka thyer edhe ato deklarime publike të cilat për ne kanë qenë ngushtme dhe intervenimi i sigurimit është dashur të bëhet në fillim, po jo në këtë mas çfarë është ndodhur. I sigurimin përdoret për të larguar një ose dy deputet, po jo që komplet opozita të zhvendoset, është e parapame për kësi raste individuale. Mandej është treguar shumë tolerant në disa raste të cilat kanë qenë të dëmshme. Për shembull, kufizimi i kohës së deputetëve kur ti marrin fjalimet është rregulluar me rregullore të punës së kuvendit për shkak që mos me liu që të shteret debati dhe kështu ai i folë si fundit kur është veçharxhu debati, nuk ka durim askush ta dëgjoj çfarë është duke thënë. Por ka disa elemente tjera, për shembull hapja e kryesisë së kuvendit deri më tani ka qenë e mbyllur për organizatat vendore. Prej kësaj legislature është hapur dhe ne kemë qasje në këto mbledhje të kryesisë. Deri më tani ka qenë hapur edhe për mediat, që mund të thëmë më shumë janë dukur këto takime të kryesisë si konferenca për media, se sa si takime të zakonshme nga numri madh i gazetarëve interesimit për t'i përcjellë. Po. Dhe kemi pyetjen e fundit, të gjithëve po ju intereson nëse është e drejtë që sërish të marrin me ditjet pagat ashtu siç i kanë marrë deputetët, pavarësisht që seancat nuk po mbahen të rregullta dhe po eskalon situata aty. Ligjërisht të rregulluar. Ata po në shkruan në momentin që deputeti nën shkruhet në atë regjistrin që bëhet në fillim të seancave plenare, atëherë ju takojnë edhe me ditjet, nuk është që mundet kryetari t'ja vlejë ose mos t'ja vlejë, ajo është administrata e kuvendit që është obliguar t'i procesoj, por se nëse do të bëj pyetja jonë të merituara, unë them as pak është të marrin ato mjete dhe ato privilegje për punën të cilën janë duke bërë, mendoj që do të duhet t'i denonim jo të t'ju japim të shpërblenim. Nëse i kemi rrumbullaksuar gjithë ngjarjet, a kemi mbetur borxha diçka Albert apo? Është kryesia e kuvendit është vetëm nesër si duka të takim dhe janë renditur të paktën një 8 projekt ligje të cilat presin për miratim. Kjo tregon që sa e nevojshme dhe emergjente është që të zhbllokohet puna e kuvendit dhe sa shumë ligje dhe marrëveshje ndërkombëtare presin e miratim. Kështu që ne ju bëjmë thirrje edhe një herë që të ullën, të gjenjë një zgjidhje dhe të zhbllokojnë punën e kuvendit sa më shpejt. Faleminderit shumë Albert për gjitha këto detaje, informacione dhe mendime që dhatë për shikuesit. Shtek nëci, faleminderit. Faleminderit.